Një pahi ka dy rrugë transmetimi, dy fish më shumë se sa që ka pasur Covidi, pra te Covidi kemi pasur transmetim vetëm midis njerëzve, ndërsa një pahi ka mundësinë edhe nga një kafshët e infektuara, siç është sidomos lakuri qinatës dhe dërri, mund t'ja kaloj edhe pacientëve njerëz. Pra, këtu rritet çik më shumë rreziku ku bëhet fjalë për ushqimet. Çdo gjë që vjen nga India momentalisht jo vetëm tek kontrollet nëpër aeroporte, por dhe ushqimet që kalojnë doganën me origjinë indin, kontrollohen dy fish, sidomos frutat egzotike, ushqimet e mishit, pikërisht nga rreziku që edhe përmes ushqimeve mund të kemi një infektim. Ka simptomat, paktën çfarë përflitet, si mund të ndahet ai nga viruset të tjera ose nga simptoma që mund të jenë pjesë e gripit sezonal, ndoshta edhe tek qytetarët. Pra si bëhet diferenca? Në ditët e parë të infektimit është një vështirësi e madhe për ta diferencuar nga gripi i zakonshëm, sepse kemi pothuajse të njëjtat simptoma. Pra, edhe një pahe fillon me temperaturë të lartë, me marrje fryme, ndonjëherë me një koll, me këputje të përgjithshme të trupit dhe ndryshime të tensionit të gjakut. Problematike bëhet gjithmonë pasi kalon java e parë, ku dhe të thonë se do bëhet më mirë, derisa të kemi humbje vedie dhe ndryshime neurologjike me insulte cerebrale të tjera të